Çfarë kjo? Nga vjen? Çfarë po ndodh këtu? Që nga kjo re. Si vllata ngrit Kosovës. Sipas Sokol Ballës me 5 fjalë kyçe. Po, me 5 fjalë kyçe, këto fjalë kyçe këy janë në fund. Serioze. Serioze. Situatë duhet të kemi kujdes. Duhet të kemi kujdes. Kaq. 2. Hajde, fjala e dytë kyçe. Si si bën si ku po mendohet? Si 2. Me 1 tash 5. Si 1. Me 5 fjalë. Ti një ai të kërkoi 5 fjalë kyçe. Situata në Kosovë. Po, jo, situata në Spanjë. Po, pra do po flasim. Po nxire. Por në kontroll. Delikate, por në kontroll. Çfarë na the o koli? E rrezikshme. Ai, dhe një fjalë kyçe të ka ngel. Po. Jo pa zgjidhje. Më në fund orë të na flasim. 3 orë për të thënë 5 gjëra që ditë dhe gjyshja ime. E sqaroj situatën.